Kjo shtyllë është rrëzu prej të torit, edhe jemi të rezikun, qysh prej atëherit, është mbi kulëm të shpis, dhe me thanë, sëherë që ka fryma, ne jemi reziku dhe kemi flejt me frikë, mos po bjenë mbi shpi, mos po digjës shpia, mos po rezikuën për jetë, fmitë sëherë dalin me lujtë, kablat vishen për tu. Shtyllën e kemi në gjithë, por nuk vinë me lidhë preja se shtyllën këtë shtyllën tjetër. Pse nuk u vinë? Nuk e di, thojnë peja, peja thot klina. Me angazhimin e rinijës dhe fshatit, jemi dalë pandimin as kujt i kemë ngritë vetë. Edhe me atë rast, i pshku në zyren e kekut dhe kom po kërkesen që të milionë bilis paku 5 shtylla të forcojmë për këtë vetë rjetin elektrik i cili është shumë i vjetër dhe shumë i dëmtumë. Më kanë premtu se do të në bojnë zgjidhje, mirë po kur nuk ka artë zgjidhja. Thank you.